Mendimet për teatrin kombëtar dhe tensionet para godinës e projektuar për të shëmbur dhe që gjatë natës qëndroje e ruajtur nga artistët, u reflektuan që në nisje të ditës nga Kryeministri Rama. Ai uroi qytetarët për një ditë të mbarë përmes një video që pasuronte ndryshimet e bëra në kryeqytet, ndërsa projektet si ky i teatrit kombëtar kanë hasur në kundërshti. Dy orë më pas, Kryeministri Rama do të zgjidhte një shprehje të shkrimtarit Paulo Coelho. Disa persona jetojnë vazhdimisht në luftë me të tjerët, me vetveten, me jetën e tyre. Për këtë arsye shpikin vepra teatrale imagjinare, skenarin e të cilave e përshtasin me sikletet e tyre. Duke mbetur aktiv në rrjetet sociale, Kryeministri Rama këmbgul në ndërtimin e teatrit të ri, duke cituar këtë herë aktoren Raimonda Bulku, ish deputetin e Partisë Demokratike, e cila afro një vit më parë, u shpreh se do të donte një teatr të ri kombëtar, duke thënë se kushtet e punës aty ishin mizerabël. Kreu i qeverisë vazhdon të thotë se aktorët që nuk duan shembjen e teatrit janë një minorancë e zhumshme dhe e verbër teatralo-politike, që nuk përfaqëson asfare opinionin e shumicës së komunitetit të artistëve të skenës. Por duket se aktorja Raimonda Bulku ka ndryshuar qëndrim nga deklaratat e një viti më parë. Përmes një reagimi në Instagram, ajo shprehet se është për ndërtimin e një teatri të ri, por duke ruajtur të vjetrin. Unë jam për një teatr të ri dhe i qëndroj deklaratave të mia, por jo në dhunim të ligjeve, kolegve, miqve, shokve të mi. Respekto traditën, ruaj historinë, ndërto teatr të ri, jo duke shkullur të vjetrin. Jam larg dhe më vjen keq që mungoj të jem mes kolegësh në teatr. Nga Denveri, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku mori pjesë në konferencën vjetore me temë Qytete që rriten me gjelbërim, kreu i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, tha se kryeqyteti nuk mund të ndalet në rrugën për të ecur përpara, pavarësisht kundërshtive që mund të kenë pakicat të saktuara të lidhura me politikën. Ndryshimi do të vinë Tiranë edhe për çështje shumë të debatueshme, siç janë zgjatimi i lanës, siç është Unaza e Madhe, siç është teatri i ri, po janë ndryshime absolutisht të nevojshme dhe të pakontestueshme. Pra, nuk mundet qyteti të mbahet peng për disa minorancave që gjithmonë do ekzistojnë dhe gjithmonë nuk do bien dakord.